Po para se të flasim për temën, ti sqaroj një dy gjëra. Ke thonë mos të të pysin mo, a e ki diçka Zoja Nushin. Pytja e fundit. A e ke diçka Zoja Nushin? Në fakt është i raport që unë dhe Zoja takuem edhe ishte kjo rastësi, sepse nuk është që ndo një herë mi taku apo kemi dëgju për njëra tjetërën bëzoj. Kështu që jo, nuk jemi kur gjo me zveti. Gjatë kohës kur Zoja i ka bëhet disa intervista që në atë kohë gjatë verës e kam përshtypjen. U përfolën shumë, njerëzit e kishin përshtypjen që ne mund të jemi familjare dhe më shkruanin se cila është lidhja jote familjare me Zoja Nushin dhe unë e bëra një sqarim publik pastaj dhe thashë jo nuk kemi. Do të thonë deri aty ka shku punë e pyetje ta që u dash me bëj sqarim publik. Tash jo, hajde t'ju tregoj njerëzve që në të vërtetë nuk kemi kur gjë me zveti. Do të thonë ti nuk je Gjakovës, Zoja është e Gjakovës. Zoja Çenka e Gjakovës, unë nuk e kam ditë, unë nuk jam e Gjakovës, unë jam e PS, por e martuam në Gjakov. Okej, okay, faleminderit. Prapë lidhet me Gjakovën. Dhe më tonë kam shku në Gjakovë dhe i kum bu di Gjakovarë shumë të bukur, kështu që s'ka përse. Falim derit. Zoje, Zoja, për balë Zojave. A keni pytje për Zoja një sot? Në intervistat që i ke bërë, në ato vox popa që i ke bërë gjitha ndej Kosovës, i e bo hit se i ke puth. Ata që i ke intervistu? Po, ajo kon e para, që kom bo ajo kon nësa ata më kanë pos mu follow, kom pos me javdo një dhëra që i bike putja në faqe. Që fatë mirësisht nuk është degradu, është marrë me të mirë, ata që kanë pos foto me më pos follow e kanë fitu një putja, ju ka jetë dita mirë, që e më rëndësi. Okej. E tash, këtu, zgjetë kanë dërnë me putë, edhe pse bashkë argentin? A bën publikun? Publikun, Zoja ta? A me putë, a me s'me putë? Jo, argentin, argentin. Po dhe po Zonja t'i pyte, a me putë se ta është... A me putë? I kena Zonja t'këto dhe nuk bën është ta me bëna i gjazut mi pyte para prakesht. More që shu zverë dhe argentin. E lojna për fund ma mirë. Po se nuk e di jam ka follow. Nëse së më ka follow, së mëj. Unë e dhe shta më lidhë me qitë pjesë, unë nuk ja ku më bëha lo follow, kështë që nuk jam e putjen. Gjithë të thinë, do shta një... Pash pëmbjen taksirati, pëndu këtë na dy jemi follow. A kështë e gudzu? A kështë e gudzu? A kështë e gudzu të? Ti a kështë e gudzu, së nësë këmë najtë në qëtë zaj. Jo, unë kështë pas frikës për shkrihet Unate. Ti. Nese. Faleminderit që jeni sonte, e nisëm kështu me humor. Pat keq. Para se të kasim, të ndjekim kronikën që e kemi përgatitur dhe do të bisedojmë.